Edhe zyrtarisht VMRO DPMNE filloi procedurën për nismën për mbledhjen e nënshkrimeve për shpalljen e referendumit, pasi në mesditë ia dorëzoi Komisioni Shtetror të Zgjedhjeve. Kryetari i partisë Christian Mickowski e dorëzoi iniciativën që të organizohet grumbullimi 100 nënshkrimeve, pas çka do t'i dorëzohet kuvendit, ku nënshkruesi i parë do të jetë vetë ai. Po adruan Mickowski se referendumi nuk do të kaloj në kuvend, pasi pjesa më e madhe grupeve të deputeteve u shprehen se nuk do të përkrahen. A i vetë dy herë shprehu dyshimin nëse do të arrije që të organizohet referendumi. E dorëzuam iniciativën me pyetjen e referendumit a jeni që të ndalet vleshmëria e ligjit për ratifikim të marrëveshjes për miqësi, fshinjësi të mirë dhe bashkëpunim. Patjetër nëse mbahet referendumi, atëherë qytetarët do të kenë mundësi që të prononcohen për, që do të thotë se në këtë mënyrë ndalet vleshmëria e kësaj marrëveshje me Republikën e Bullgarisë, ose kundër, me çka vazhdon kjo marrëveshje me Republikën e Bullgarisë. Shpresoj se shumë shpejt do të mblidhen ato 150 nënshkrime nëse arrim deri në këtë fazë. Shefi i shtetit Stevo Pendarovski edhe sot paralajmëroi se anulimi eventual i marrëveshjes me Bullgarinë vetëm do t'i ndalte integrimet e vendit. Nëse e kontestoni ose përpiqeni që ta kontestoni përmes referendumit, atë marrëveshje dypalëshe me Bullgarinë, nuk ka integrim evropian, nuk ka negociata. Po ashtu, si mund dikush t'ju tregoj se në referendum mund ta kontestoni ose anuloni marrëveshjen e Prespës me Greqinë dhe t'i jeni antar të NATO-s? Nuk është e mundur. Pra të mos kemi iluzione. Marrëveshje dypalëshe me fqinjët ose marrëveshjet për fqinjësi të mirë, siç i quajnë në BE, janë parakusht kyç dhe gjithmonë ishin parakusht kyç për integrimin e një shteti, jo vetëm prej këtij rajoni, por nga e gjithë bota postkomuniste. Euroambasadori David Gir nuk ju përgjigj drejt për drejt pyetjes se si e sheh nismën e VMRO DPMNE-s për organizimin e referendumit, por me fjalë diplomatike theksoi se të gjithë faktorët shoqëror në vend, duke përfshirë edhe opozitën, duhet të fokusohen në procesin e integrimit të vendit në Bashkimin Evropian. Tani, ky moment është fillimi, duhet të angazhohemi për këtë. Kjo gjë kërkon përkushtimin e plot të qeverisë, administratës, opozitës, përkushtim të plot politik. Këtë e kërkon shoqëria civile dhe biznesi, të gjithë të fokusohen në këtë qëllim, për shkak se ky është qëllimi ynë i përbashkët, që ta shohim këtë vend të bashkangjitet BE sa më shpejt që është e mundur. Andaj fokusin duhet ta kemi mbi këta sfida që janë në interes të qytetarëve, për shkak se bëhet fjalë për të ardhmen e fëmijëve tanë. Dje dhe kryeministri Dimitar Kovacevski dhe partitë parlamentare thanë se nuk e përkrajnë iniciativën e VMRO DPMNE-s për organizimin e referendumit, me çka do të anulojë marrëveshja me Bullgarinë, sepse siç theksoi, kjo iniciativë është kundër rrugës evropiane të vendit tonë.